Po ngrohen nga kalorifer, këta vogluç të lagjës Mark Lula janë rikthyer në kopësht pas ndërprerjes dyjavore të mësimit. Edukatorja Raduhina Marku thotë se hapësira është e madhe ndaj dele domosdoshme soba me dru për ngroje, të cilën e ka siguruar dhe mbetet vetëm instalimi. Ngroja me korrent është e pakt. Kishte kënd mirë me kënd një shpërret me dru, ku këtu mallësia e kopshit shumë mirë, ambienti është shumë i mrekullueshëm, i malli i mirë, edhe kishte dashur me kënd ngroja më e madhe. Një shpërret drush kishte kënd më e mirë. Por ajo më shumë problem ka me lagështirën e mjediseve të kopshtit, pasi sa herë ka reshje, taraca pikon. Është një problem shumë i madh lagështina këtu, sepse ky është një kopshti i ri, i mrekullueshëm, ambienti siç e thamë edhe më përpara është mrekullueshëm, por lagështina e kena të pavitueshme. Është nga taraca që po na vjen lagështina, e kanë ardhur dhe kanë po, kanë thënë që do ta rregullojmë. Lidhur me shqetësimin për praninë e lagështirës në mjediset të këtij kopshti, drejtoresha e kopshteve Ardita Xhabia sqaron. Tashmë kena bënë një kërkesë emergjente në bashki sepse nuk është përfundon hala komplet, thush, sepse ka defekte. Kjo shkoll ka vite që është nërtu dhe kjo defekt është i bartun nga vitet e tjera, por tashme bashkia ka marrë një iniciativ me inxhinjerët e vetë që sa të dalin koha, sa të fillojnë moti i mirë, do të shofin problemin e taracë, sepse nga taraca çdo gjë vjen prangë. Kjo lagështirë vjen nga taraca. Në një mjedis të kopshtit është instaluar për ngroje soba me dru zjarri. Xhabia thekson në kopshte duhet hequr dorë nga ngroja me gaz. Përsa i përket ngrojes, siç e pat kemi fut shporetat me dru, sepse këto janë ambiente shumë të mëdha dhe me një bombë gazit edhe nuk ngrohen, por janë gazet është të rrezikshëm siç e dini ju, sepse kohët e fundit po ndodhin edhe disa probleme me gazin, që un jam antigaz, un jam pro shporetit me dru, plus që kjo shkollë ka edhe kaldajat, pak nga pak edhe kaldoja më vonë eficiencë, jena shumë të kënaqur.